Nga viti 2009, deri sot, ekspertët e qeverisë shqipërisë, por edhe atatë greqisë, vazhdojnë të qëndrojnë mbi harta pa haritur do të një marveshje për deti. Neni një 15 i konventës mbi të drejtën e detit, Montego Bay qartëson se për të zgjeruar detin territorial, palët duhet të kena arritur më par një marveshje. Qfar arrit në fakt në takimin e shtatorit Midis Ramës dhe Mitsotachisit dhe procesi për dakorcin që u zhvillua Midis Ramës dhe dendjas në një zetetor për ta quar që në hagë. Qfar do të thot në fakt? Ky vendim i marë sot nga Greqia unë për këto, por edhe për që që të bëjnë me historinë e Shqipëris dhe Greqis saj përket ndarjes së detit. Unë dhe të diskutoj me Artur Meqolarin, është ish negocjator i grupit Shqiptar me Greqin, saktësisht i grupit negocjator 2 gjatë kohës që Ditmir Bushati ka qënë ministri jashtëm. Zoti Meqolarin, mërëm rëma, mërës e ardhët. Do të anisin bisedimin, qëfar do të thot vendimi i sotëm? Greqia ka shpalur zyrtarish 12 miljet detare në detin që ndanë me Shqiprinë. Uh, duke marë parasysh edhe kundështi të zgjerimit grek në 12 milje, sidomos kundështi që ka pasur nga opozita në vendin tonë. Ne, me në këto kushte, sot, pas këti vendimi, qëfar përfitojmë ose qëfar humbasim? Shqipëria asë përfiton, asë humbet. Vendimi është një anshëm në përputhje me në një tretë konventës së Montego Bejt, si dhe me traktatet e më pashme, kryesisht që lidhen me detin e gje. Pra, është e drejta e greqisë, të zgjeroj gjërësin e detit teritorial ose të zvogloj nga 0 dhe në 12 milin në të gjitha apsinën detarë jash uh, detit e gjithë. Pak më vone do të qojmë disa harta me të cila do të mundojmë i ta kuptojmë pak të qështi e cila duke se është e komplikuar për publikun e thjeshtë, mund tjetë shumë e thjeshtë për ekspertët e fushës. Qëfar do të thotë 12 milje detare dhe pse greqia e ka ligjërisht të të drejt të marri një vendim si a i sotmi me cilin e hapëm radarin? Ma shpjego pak edhe në mos nga kjo duhet jetë një hartë e cila... Uh... Skema një. Skema një. Po, deti teritoriali, shdo shteti përbët nga katë përmasa, masa, okay. që është via bazë, kufiri firi i ashtëm i deti teritorial dhe dy ansoret që janë via delimituse. Pra, në qofë se do të marim, ky është një det territorial i një shteti, a i ka 4 përmasa. Përmasa, e vetëmja përmasë, e cila ndikon të tre të tjerat, është vetëm via bregdetare, ose via bazë. Tre brinjit e tjera nuk kanë ndikim të njëra tjetra. Që do të thotë, që kufiri i i deti territorial, i cili zgjerojt ose zvoglujt në bastë të zgjerimit të gjërësisë deti teritorial, nuk ndikon në vijin delimituse të shteteve. Kjo për arsye sepse metodologia me të cilën ndërtojnë këto dy vija, kufiri i jashtëm dhe vija delimituse, nuk përputhe, nuk, nuk pajtojnë me njëra tjetërën, janë të pavarura nga njëra tjetëra. Gjise si, ku i jashtëm i deti teritorial është një vij imaginare, e cila kufizohet me detin ndërkomtar dhe jo me detin e një shtetit tjetër. Pra ndaja, ajo nuk ndikon në vijën delimituse. Në qofë se do të marim skemat, tre skemat. Skema e parë, hmm. lartë, më falë, skema e parë. E këthejmë për sërri, harta, po, që kishim. Skema e parë, lartë, të regonë që tre shtete kanë kan, kan gjërsi të deteve territorialit të, të, të ndryshme, por nuk kanë vijat delimituse. Pra, vijat imaginare nuk shtrien deri në fund, por ato gjithmon lën një hapsir boshe që është vija hapsira e negocimit. Në qëfë se do të shkojmë skemën e dytë, që është kjo këtu, shtetet nuk ka... Jo, e, mbedemi të karta e parë, ju lutëm pra, pra, së në e lovizni hartë... Pra, në qëfë se shikojmë skema e rasti një i dytë, dyt, është rasti në të cilin shtetet kanë vija delimituse... Në me thënë, skema këtu. e dytë është kjo, shëmbullin dytë pra, është kjo. shtetet kanë vija delimituse, Pa. por nuk kanë shpalur gjërësit të deti Okej. Okay. Dhe skema e tretë është kur shtetet kanë vja delimituse dhe kanë shpalur gjërësit të deti territorial. Kjo është gjërësit të deti territorial. Kjo është gjërësit ky deti teritorial. Kjo është gjërësit të deti teritorial. ka 6. gjërësit të deti teritorial. Kjo është gjërësit të 15, pra, deti teritorial. Kjo është gjërësit të deti teritorial. Kjo është deti teritorial. Kufiri i ashtëm i deti teritorial përcaktuet në bas në nënit 4, 3 dhe 4 mm -hmm. të konventës, kurse vjet delimituse në bas në nënit 15. Prandaja, ato nuk nuk, nuk influencojnë njëra tjetër. Pavarësisht se sa është gjërësie deti territorial, logaritja në delimitimin e deti territorial bëhet deri në distancën 12 milje nga bregu. Pra, që do të thotë, shtetet që hynë në delimitim të deti territorial, logaritjen, si kur ata e kanë detin territorial 12 milje, pa vashësisht se sa mund të akend të shpagur. Po mirë, kur kjo që nga një drejt e Greqis, dhe Greqia e pas ka këtë të drejt, ne këte nga anajon me këtë vendim, as kemi humbur, as kemi fituar gjë. Pse një piesë e politikës dhe analizve dollën kunder zgjerimi të Greqis me 12 milje? Pse pretendojt se bie ndesh me nenin 15 të konventës për detin? D nuk duhet nga të ruar nenin 15 të konventës me uh, detin territorial. Qëfar thot nëni 15 të konventës 10 -10 për detin? Nëni 15 të konventës ka një apsir ku thot përveç, pra nuk mund të shtrijesh për, për te i deti viz delimituse, përveç se kur existon një marveshje. Kjo nuk ka lidhje me detin të ka lidhje me shkëmbimin e teritoreve. Pra në rrasë se dy shtete mund të shkëmbe, dëshirojnë të shkëmbejnë teritore në, anë, në dy anët e viz teritoriale, ata mund të abëjnë në përputhje me nëni 15. Duhet të ke një marveshje Duhet para? Jo, mund të bëhet edhe në marveshje në por nuk pra konventa nuk e lejon këtë gjithë në rrasë se ju nuk binit, shtetet nuk bjën dhe Nuk mund të bëhet në mënyrë një anshme. Jo, nuk mund të bëhet. Ky është rasti, në një 15 është rasti i një marveshje që kërkojnë të bëjnë Kroatët dhe Slovenët nga viti 1995, ku kërkojnë të shkëmbejnë teritor në, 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 në kufirin e tyre dhe tarë, Dhe duhet paraprakisht të bjën dhe Dhe kjo shkëmbim teritori pikërisht bëhet në bastë të kësaj paranteze që ka në një 15 vjetë i kombendës. E kuptoj, tani kemi një hartë tjetër. Pa. Sigurisht që është e komplikuar për ata që punashoj, me thënë të drejtën pak edhe për mua. Do të ma shpjegosh pak uh, gjithë shka po diskutojmë sot, me këtë shtrirjen pa. e 12 miljeve detare uh, nga Greqia. Si e zbërthejmë në këtë hartë, që është në fakt uh, një hartë që shpjegon uh, korfuzin, në me në këtu është korfuzi, pjesa tjetër është via bregdetare e Shqipëris, hapsira e pa delimituar edhe ka dhe disa hapsirat të tjera të cilat pres të mishpjegosh. Po, kjo hartë në fakt është një hartë e cila të regon se si është zhvilluar historia ose e, e apsirave detare, jo e vizë delimituse, e mm -hmm. gjërësisë detit detevi teritorialit të dy shteteve, si të greqisë dhe të Shqipëris. Vija me jeshile këtu është e detit teritorialit të Shqipëris 12 milje detare. Okay. Kjo është rivendosë në vitin 2011, kur Shqipëria dhe Greqia kanë arritur marveshin e viti 2009, gjërësi e deti teritorial të Shqipëris ishte zero. Që do të thotë, ne kemi hyrë pa kufi të jashtëm të dretit teritorial. E gjitha pësira, nga via bregdetare, deri në kufirin e shelfit kontinental me Italin... Via bregdetare, jona është kë via blu? Jo, nga via bregdetare. Okej. Okay deri në shelfin kontinental, vinë delimitu se deri këtu me mm -hmm. Italin, mm -hmm. ka qënë shelf kontinental dhe jo det territorial. Por në marveshje në vitit... Ne kishim të drejt të shfrydzonim këta hapsirë? Natyrisht, kishim të drejta ekonomike, por nuk kishim det territorial. Por në vitin 2011 u rivendos deti territorial, gjërësia dhe kjo është kjo vja këtu. Të njëtën gjë kërkon të bëj Greqia sot. Nga 6 milje, që është kjo bja e kuqa, kërkon të aqoj në 12 milje. Dhe nuk e pengon nësë një gjë. Por, nga pikpamja metodologike, kjo është vijë imaginare, uh -huh. nuk është vijë që hidhet në hartë me koordinata, por nga pikpamja metodologike, si kjo vijë dhe kjo vijë, nuk mund të shtërjen për te një, një distance të arsyshme pra në zonën ku do të bëhet delimitimi i nesëm i apsirave detare. Pra, gjithmonë lijet një apsir bosh midis vëndeve, deri sa të vendosë të, të ndërtojt via delimituse. E kuptova, ta një do të bëj një pyetje tjetër. A mund të ketë ndikim këvendimi sotëm i Gjukatës Supreme apo i shtetit grekë? në lidhje me 12 miljet detare të tyre, me vendimin e gjukatës ndërkomtare, apo procesin në cilin janë angazhuar palet, si Shqipëria dhe Greqia, për të ndarë detin. Edhe një, vija si delimituse e deti teritorial nuk ka rëndësi se sa e ke gjërësinë. E ndikon procesin? Dheti territorial nda e deri në 12 milje. Që do të thotë? Shtetet mund të akenë 0, mund të akenë 3, mund të akenë 6. Via delimituse do delimitohet deri në 12 milje detare. Në qëfse kalojme në skemën tjetër. Mm -hmm. Kjo është një tjetër skemë? Në skemën e tjetër. Jo delimitimi i dheti territorial? Edhe, edhe një. Jo. Jo, këthemi jo, të skema më pashme. Këthemi të skema më pashme. Këthemi të skema më pashme, njës... pashme të kjo... Uh, jo, një më mbra. Ajo që ishte për okay. pashme. Pra, që do të thotë... Jemi që... këtu prap, që këtu, apo mbajmë bajmë që ishte pas kësaj? Në fakt, ishte një tjetër, po s'ka rëndësi. Nuk prishpu. Pra, nuk ka rëndësi se sa është gjërësi okay. e deti territorial. Oke. Via delimitu se deti territorial do të ndahet deri diku këtu, që është një pik e cila është e barës 12 milje si nga bregdeti shqiptar dhe nga bregdeti grek. Pra, do të thot, pikërisht, pra, është kjo pikë. Turim, pili. pa, pra, ajo është pika. Pra, nuk ka rëndësi, kjo vi nga, nga buze deti, deri këtu, që është 12 milje, distanca këtu, është 12 milje, do të ndajet si pas metodologisë deti territorial nuk ka rëndësi se sa është gjërësia e vërtet e shtetere. Qëfar ndodhë me, situa, me, me situatën e si përfaqës që Greqia fut në kontrol? Po, në qovë se në rasi se Grekia do të, të, të zjeroj, si që e ka zjeruar, ajo nuk do të bëjë gjithë tjetër, vetë se do të marri shelfin kontinental të saj dhe do të bëjë, do, do, do të japi statusin e detit teritorial. Që do të të kjo? Ne anje tonë kalojnë do të aty? Anje, kalojnë. Në kushtet e regjimit, sot ato kalojnë në kushtet e lundrimit të lirë, por nesër do të kaloj në kushtet e regjimit të kalimit pajësor, ashtu si kurse dhe anijet greke, kaloj në detin të në teritorial vetëm në kushtet e regjimit pajësor. Avionet? Avionet jo, avionet nuk mund të kaloj, sepse avionet nuk kanë regjim pajësor. Kanë lejojnë vetëm e leje. Si në teritorin shqiptar... Në këtë zonë, a ka të drejt greqia që të shfrydzoj burimet natyre? Edhe sot. E ka të të drejt. Sepse e ka të shpalu shëllë kontinental. Por duhet kuptoj një gjë që të sjarë metodologjia, konventa ka lejuar një metodologjit të tjilë me qëlim që via delimituse të mos jetë e ndikuar nga gjërsi e deti teritorial, me qëlim që shtetet mbasi dërtojt via delimituse dhe në qëse duan të bëjnë ndryshimet në gjërsi e detit teritorial, ata nuk ka nevoj të bëjnë ndryshimet të marveshjeve delimituse. Pra, në qëse Greqia sot e ka shpalur 12, nesër mund të atëshoj 10-0, apo Shqipëria, kjo vi nuk në dryshon më. Kjo është metodologia mbi të cilën më shtetet konventa. Shiko, uh, kur uh, ure anë nënqova në filim të radarit, lajmin, një pies e burimeve diplomatike, thonë që në fakt kjo nuk është asë gjyqë ka të bëjmë e Shqiprin, por është një mesaj për, për Turqin. Bini dhe akort ju me këta, si mund të jo. përdori këtë vendim, apo këtë uh, ndërmarje Greqia për t'i dhe një mesaj Turqis, duke marë problematikën që ka me Turqin, sot për qështjen e detit nuk është mesaj për Turqin, për kundrazi është një mesaj i cili ullë tensionet me Turqin. I ullë tensionet? I ullë tensionet me Turqin. Jo mesaj negativ, është mesaj pozitiv. Ma shpjego pak. Sepse? <të> si dhe pse? Po, Greqia qështë nga viti njimin, jo nga viti 95, për nga viti 36, që ka quar gjërësin e detit teritorial një 6 milje detare, ka tentuar të zgjeroj atë si pas konventave të kosë. Dhe në bazë vitit 95, që ra, ku ratifikoj konventën e detit, deklaroj që do të, të zgjeroj gjërësin e detit teritorial në 12.000 detare në gjitha pësirën e saj detare. Kjo nuk është e lejushme në detin e gje, për shkak të një traktati të fuqive, të pes fuqive të më dha në vitin 1931. Atëherë, është, të, është të, vetëm për detin e gjë, që të do të thotë, traktati është vetëm për detin e gjë për shkak sepse detin e gjë ka status të veçant në të drejtën në ndërkomtare. E kuptova. Pra, për shkak të lëvishmërisë anjeve luftarake të fëqive të mëla, pra vetëm për detin e gjë, për shkak të konfiguracionit që ka. Pra, Greqis i lejohet, të, i është lejuar të zgjeroj gjërësin e deti teritorial, 12.000 e detare, në shdo apsir detare të, të saj, vetëm në Gje, vetëm detin e gjë. Por, nuk ka dashur të bëj këtë deri anjë, sepse donë dhe të abënde bashkë me detin e gjë. Aktualisht, mesajji që jebë Greqia me këtë zjerim do të thot në politikën dhe ka e që nga e Dhe kjo është një ndryshim në politikën e brëndshme e greke. E kuptoj. Atere, të gjitha mesajet që, që jebë politika greke, ne duhet i kuptojmë drejtë. Janë mesajet për konsum të brëndshëm, nuk janë mesajet për ne. Po mirë, uh, procesin që ne kemi nisur me Greqin për ndarjen e detit, që do të qojmë në gjukatën dërkomtare të hagës si e afekton, ju tha që nuk e afekton dhe nuk e lidhje fare, po si e parashikoni ju, që e njëhni shumë mirë këtë qështje, si nga pikpamje teknike dhe nga pikpamja politike. Qëfar do të ndajmë në në hagë? Dhe pse nuk është e gjithë klasa politike dakord që të ndajë haga këtë histori? Jo, sot klasa politike është dakord po, që të vejnë uh, në hagë. Po, ja, gjithë kësaj kohë e ka pasur kundërshti, analiza, qartë, argumenta që e kundërshtonin... Uh, deri tani ka pasu dy negociata ose një palë negociata të përfunduara dhe një palë të pa dhe në fakt gjatë gjithë periudës, një nga pengesat kërësore që ka qenë për negociata si në mos të vitit 2018, ka qenë që qështja të vejnë në hagë. Për fundimisht, ka një konsensus politik që, që qështja të vejnë në hagë dhe gjë e mirë e të gjithë kësaj inisiative është që e konsensus politik i cili nuk ka egzistuar më përpara pra në marveshjën e 2018 sa po të vitit 2009. Kënë konsensit si politikë do me thënë si, si u harit që s'ka, pse nuk ishte për para dhe është tani, kush është tullu nga palet? Të gjithë, uh, normalisht qeveria ishte për marveshjën e vitit 2018 dhe palet e tjera nuk ishin dhe akord. Por, sot e gjithë një konsensus dhe kjo është ana pozitive e, e qështjes. Fakti që egziston një konsensus është një gjë pozitive. Por tashmë vendimi është i marë. Pra, Shqipëria do të vejnë në hagë për qështin e... Do të humbasim apo do të fitojmë në hagë? Si e Këtë në nuk e dim. Dhe askush nuk mund të parashikoj. Por ne, më thënë, nuk mund të jetë i, i sak në këtë. Por neve dim një gjë, që negociatat janë më favorizu se në arritin e një marveshje. Sepse, negociatat të lejën kontrol, të lejën negociata, të lejojnë të ndërtojnë të lejojnë të kontrolosh situatën të ndë gjatë negociatave, kurse vajta në hagë në faktë është vetëm t'i fletë dhe në fund meret një, një vendim. Endan pra, i treti. Endan i treti dhe ti nuk jenë një gjendje t'a kontrolosh situatën. Por, unë gjykoj që një gjë është e sigurët, vendimi gjykatës së hagës do t'jetë më i mirë se, se marveshje e 2009-ës. Kjo është e sigurët. Pse? Edhe më thuaj diçka, në me thënë se ka pasur gjithmonë diskutime, debate, politike, këta thoshin e shiti detin, ata thoshin njo nuk e kemi shitur detin, qëfar ndodhin në atë ko? Shiko, teorit u shit apo su shit, këto janë qështje, qështje... Ne duhet të shkëmë anë të teknike që farë Teknikisht, dham det, apo jo? Teknikisht ka ndodhur dy defekte nga pikpamja e si përfakjeve. E para, shfuqizimi ligjit detit në vitin 2008, i cili hoqivin e drejt bazë, dhe që ka shkaktuar një një humbje një, një, uh, an, një, një si përfaqe gogja të madhe, si dhe mosmarja konsiderat e, e ullje që të peshës si të shkëmbive në detin territorial ashtu dhe të ishveve në shelfin kontinental. Pra këto janë gabime teknike të ndodhura. Gabimi i, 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 i visë të drejtë bazë në faktë është një gabim politik, nuk është gabim teknik i ndodhë nga grupi negociatorë. Që zdo të nuk është padashja. Grupi negociatorë në faktë hyri pa një ligjë për detin. Dhe ata janë të detyruar të zbatojnë ligjën që është në fuqi. Pra që nuk e gjiston të një etil. Por, vajtja në gjukatën ndërkomtare, a, shiko, mund, tjet, mund të dalim që do dalim mirë se 2 minuta, kjo është e sigurët. Por që është... Ishim Sepse ishim shumë keqë në 2 minuta? Sepse është situata me, me keqë ke mund e mundshme është 2 minuta. Pra nuk kam, nuk, nuk, nuk spostoj do të më vija. Të të bëjde një pyetje të fundit, nuk e di në, so, në qofë se më përgjigjeni i do të në pozicionin tuaj, po unë uh, dua të bëj këtë pyetje. Si kemi menagjuar në raportet me Greqin gjithë këtë historin e uh, detit teritorial të ndarjes apo të negociatave? Uh, nuk kemi ditur uh, n kemi qënë pjesë e marveshjeve, shumë nga partit politike që kanë qënë në, në pushtet mund t'i kenë bërë për përfitimet të, të momentit politike, apo të shfarë ka ndodhur. Apo nuk kemi në specialist që t'na orientojnë si duhet, dhe kanë fjalën për qeverit dhe për kërkujem Jo, Unë më tepër e shikoj si një defekt politik, sepse Neve nga ka munguar gjithë kohën konsensusi politik dhe besimi politik në zhvillimin e negociatat. E kemi përdorur për, për politikë të brëndshme këtë qështja? është përdorur për, për politikë të brëndshme në shumë raste. Një grupë negociator për mbështit e politike nuk mund të kryoj do të negociatat. Sepse në fakt, grupi negociator vetë bën bisedime në fund vendimet i merë politika. Dhe për fatin e keqë, në vitin 2018 në fakt, negociatat nuk u e zauruan. Pra nuk kemi në kushtet që povemi në haqë me negociatat e zauruar. Gjithsesi, rasti konkret është që neve sot kemi një pavarësisht pozicionit tim ose opinionit tim në lidhje, kusht do dalim e mira, kjo nuk ka rëndësi sot. Ne kemi një konsensus politik për të vajtu në haqë, atere duhet të ndërtojmë një strategjit të saktë komptare. Ke informacione, ke ndjesi që ka një strategi për momentin që përndërtojë? Nuk e di këtë gjë, nuk e di këtë gjë, por ne duhet jemi shumë të qartë në mënyrën se si do jemi nagë dhe nuk duhet që të vendosin për sëri pengesa politike në ndërtimin e strategjisë apo Pra, në qëfë se do të ndërtojt një grupë dhe do jepen atributet për të zgjidhur qështin, a i duhet këtë kredibilitetin maksimal për të zgjidhur këtë problem në të kundër. Shumë falem